Libri nuk është mjalt e sheqer, por ka shumë vërejtje për amerikanët dhe shqiptarët në marrëdhëniet e dy anshme. Kështu shkruan autori Ndriçim Kulla teksa i ndal lexuesit në parathënien e librit Marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, një historik gjithëpërfshirës. Libri, i cili studion marrëdhëniet mes dy vendeve në një hark kohor të dy shekujve, u promovua mbrëmjen e së mërkurës. Autori sjell në vëmendjen e lexuesit një sër ngjarjesh që përcaktuan më vonë fatin e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Duke ju referuar administratës Trump, Kulla thekson se interesat e Amerikës nuk ndryshojnë nga një president. Të shkruash një libër për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane ishte pak e vështirë sepse kjo duhej parë edhe nga këndvështrimi shqiptar, po dhe nga këndvështrimi amerikan. Marrëdhëniet shqiptaro-amerikane nuk kanë lindur si marrëdhënie shtetërore në fillim. Kanë lidhur si marrëdhënie njerëzore. Mëtej, studiuesi Ndriçim Kulla thekson se marrëdhëniet shqiptaro-amerikane janë unikale, pasi kanë nisur si njerëzore dhe jo shtetërore. Institucionet amerikane janë institucionet të konsoliduara dhe nuk i ndryshojnë dot interesat amerikane kushdo qofte një presidenti apo zgjedhur. Donald Trump ka në rreth vetes ti, s'është nevoja ti them, po shumë shqiptar. Ish ministri i Arsimit Myqërem Tafaj teksa ndau me të pranishmit për shtypjet për librin, theksoi se pa përkrajin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shqipëria nuk do të ishte kjo që është sot. Ndërsa dy profesorët, Kapo dhe Kristafi, propozuan që libri të bëhej pjesë e kurrikulave shkollore, si dhe të përkthehej në anglisht.